Ka zgjatur më pak se 90 minuta protesta njoftuar e të rinjve eurosocialist për para Ministrisë së Brëndshme. Ndryshe nga sa ishte lajmëruar se do zgjaste 12 orë, duke nisur që nga ora 12 e drekës deri në 24 të mesnatës, preshiset janë larguar nga oborri për para Ministrisë së Brëndshme, ku bën thirrje për largimin e Ministrit Basha. Ministria e Brëndshme, e cila do duhet na mbronte, po në fakt në mënyrën është keq përdorur, në një mënyrë të tillë, në një mënyrë kaq makabre, sa na ka vrarë. Ne nuk kemi asgjë me policët e thjeshtë që janë këtu. Përkundrazi, respektojmë për punën që bëjmë dhe kanë qenë shumë korrekt me ne. Problemi është institucioni shqiptar, është ky institucion i cili keq përdoret nga kryeministri shqiptar. Protesta është lajmëruar 12 orë, do bashkohen edhe qytetarë të tjerë të Tiranës në këtë protestë. Nuk kemi rënë në një negociat përfundimtare me policinë e shtetit, pra do negociojmë me policinë për këtë orar, pra nuk është pranuar nga policia orari joni vendosur 12:12 për shkak të kushteve. Unë mendoj që është e papranueshme, një grup duhet të protestojë aq gjatë sa do, sidomos për një çështje të tillë. Megjithatë, do negociojmë me policinë në çdo hap për ta vazhduar protestën. Organizatorët jashtëkamerave thanë se policia nuk ka rënë dakord për kohëzgjatjen e kësaj proteste përpara. Ndërkaq më herët policët të angazhuar në protestë i ka vizituar vetë ambasadori amerikan në Tiranë, Alexander Arvizu, i cili gjatë një shëtitje në këmbë ka dalë përshëndetur efektivët e policisë.